Komisionari i Këshillit të Evropës për të drejtat e njeriut Thomas Hammerberg tha sot në Prishtinë se gjendja në kampet e pjesëtarëve të komunitetit rom në veriun e Mitrovicës, të cilët jetojnë në një zonë me shkallë të lartë të ndotjes me plumb, është, siç u shpreh ai, skandaloze. Ai bëri këto komente në kuadër të një vizite që po zhvillon në Kosovë për të parë nga afër gjendjen në ato kampe dhe çështjen e riadhësimit të refugjatëve nga Evropa perëndimore. Zoti Hammerberg tha se gjendja në ato kampe është serioze dhe shkalla e ndotjes është mjaft e lartë dhe me ndikim në shëndetin atyre që jetojnë atje. I regard this as no less than a scandal, and a scandal which also affects the international community because this area was under international administration for several of those years. Unë këtë çështje nuk mund ta konsideroj as më pak, as më shumë se sa një skandal. Skandal i cili ka patur po ashtu efekt edhe në bashkinë ndërkombëtare e cila e ka patur në administrim atë pjesë të vendit për shumë vite më radhë. Ai tha se dihet se ka paqartësi rreth asaj se kush është përgjegjës për këto kampe, por të gjithë faktorët duhet të lënë anash mos pajtimet politike në funksion të zgjidhjes së kësaj çështjeje. Komisionari Hammerberg tha se mbyllja e kampeve duhet të ndodhë sa më parë që është e mundur, por ky proces duhet të përcillet me krijimin e kushteve për një jetë më të mirë për pjesëtarët e komunitetit rom, përfshirë edhe krijimin e vendeve të punës, një problem ky i madh për tërë vendin. Në këtë kuadër ai tha se gjendja sociale ekonomike bën që Kosova të mos jetë përgatitur për të pritur një numër të madh të refugjatëve të kthyer nga vendet e Evropës perëndimore, që është një nga kriteret që vendi duhet të përmbush në kuadër të procesit të liberalizimit të vizave. And my conclusion is that the major powers in Europe should hold back. I'm thinking about Germany, Sweden, Switzerland and Austria, and I don't think it's fair of them to use the political situation to pressurize Kosovo to receive people at this stage. Dhe konkluzioni im është se vendet ose forcat shtetet e fuqishme evropiane kryekput mendojnë në Gjermaninë, Suedinë, Zvicrën, Austrinë e të tjera të ngjashme që të mos e shfrytëzojnë rastin dhe t'i bëjnë një lloj presioni politik Kosovës për t'i pranuar në këtë. Në mesin atyre që presin për të riadhësuar, më së shumë t'i ka pjesëtar të komuniteteve Rom, Ashkali dhe Egjiptas. Si pas veprimtarve humanitar që nga vitet e 90-ta në vendet e bashkimit evropian, kanë migruar mbi 50.000 pjesëtar të këtyre komuniteteve. Edhe komisionari Hammerberg të roqi vërejtjen se një pjesë atyre që kthehen do të provojnë sërish largimin në përmjet rrugëve të paligjshme drejt vendeve të bashkimit evropian, për shkak të kushteve të vështira që i presin në shtëpi. Për Zërin Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë.